Diventano i tushtrim. Sa numrat të plotë ndodhen ndërmjet numrave rrenja katrore 20 dhe rrenja katrore 50. Dhe janë këto alternativa: 1, 2, 3 apo 4. Shumë këtu, zgjidhje. Dhe kërkojmë numrin e numrave të plotë që ndodhen ndërmjet rrenjes katrore të 20 dhe rrenja katrore 50. Tani, dimi që rrenja katrore i 20, ose më mirë të themi 20, është me vogël se me madhe se 16 dhe me vogël se 25. Atëherë, duke marrë rrenjën katrore, nxjerrim përfundim që rrenja katrore i 20 është me madhe se rrenja katrore i 16 dhe me vogël se rrenja katrore i 25. Ndërsa, për 50, 50 dim që është me madhe se 29 dhe me vogël se 64. Atëherë, rrenja katrore i 50 do të jetë me madhe se rrenja katrore i 49 dhe me vogël se rrenja katrore i 64. Ose ndryshe këtu, rrenja katrore i 20 do të jetë me madhe rrenja katrore i 16 se dimë, është 4, dhe rrenja katrore i 25 është 5. Sepse 5 në katrore bën 25. Po kështu edhe këtë, rrenja katrore e 50 ndodhet ndërmjet 7-s, rrenja katrore 49 se 7-a, dhe ndërmjet 8-s, pra është me madhe se 7-a, me vogël se 8-a. Ne bëjmë një bosh numerik. Edhe vendosim këta numrat. Vendosim disa numra. Për shembull, pazëm këtu fillon 4-a. Pastaj diku është 5-a, 6-a, 7-a, 8-a, e kështu me radhë vazhdojnë numrat e 9-a, ose këtë e përpara do të jetë 3-shi e tjerë. Tani, 4-a ishte e barabart me rejnë katrore 16, do me thënë këtu është dhe rejnë katrore 16, kurse 5-a ishte rejnë katrore e 25. Atëherë, rejnë katrore e 20 do ndodhet këtu diku, pra midis, përse është me madhe, si pas kësaj të thamë, është me madhe se rrenja 16, pra midis tyre do ndodhet diku rrenja 4 ore 20. Për këtë, rrenja 4 ore 50. Thamë që rrenja 4 ore 50 është me madhe se 7, por me vogël se 8, atëherë është diku këtu. Këtu është një numër, që është rrenja 4 ore 50, sepse 7-a ishte sa rrenja katrore 29. Nërsa 8-a ishte sa rrenja katrore 64. Në ushtimi kërkojnë sa numrat të plotë ndodhe ndërmjet tyre. Atër edhe njërë, rrenja katrore 50 e shkëtu, e 20, rrenja katrore 50 e shkëtu. Atër e numrat plotë që ndodhe janë 5-a, 6-a dhe 7-a. Pra gjithsej janë 3. Alternativa kërkojnë. Sa. Kaç bir livi mektup şeyim.